Por isso também apareceu em estúdio, dhe në këtë moment është zotëri Ejup Ajdini, profesor universitar në katedrën e albanologjisë në Universitetin e Tetovës. Mirëmëngjes, profesor. Mirëmëngjes, herit ju falenderoj shumë për ftesën që më bëtë që të shifim me ju dhe opinionit që për qëllë në televizorin të vej. Profesor, për fillim, gjithë ata që po na ndjekin në këtë moment janë kurioztar të dinë një kartelinë vogël të eksperiencës tuaj shumë vjeçare si profesor në profesionin tuaj dhe a ja vlen ti jesh profesor edhe në këtë kohë, se normale pak më përpara me gjithë profesorët që bëjmë muhabet thënë më përpara ka qenë më mirë. Nuk e di pse e kanë këtë shprehje. Kjo çdo kohë ka to rrethanat e veta. Ka batica dhe zbaticat e veta. Çdo ko ka të mirën dhe të keqen e vete. Dhe tani, në përgjithësi, profesioni i arsimtarit është i shenjtë. Unë kam përjetuar edhe si mësues, një vit kam ndenjur në katunin tim të lindjes në Shqipkovic, pastaj në përshkollat të mesme në Tetov, dhe kohët e vitet e fundit kam ligjëruar edhe në Universitetin e Evropës Jugëndore dhe përfundimisht jam vendosur dekadën e fundit në Universitetin e Tetovës në degën e albanologjisë, ku aty kam filluar që kur universiteti nuk njihen nga pushteti, por ne punojshim në të ditë, thuja se edhe pa paga, vetëm që të ngritet universitetin dhe kam betë. Në presë vetëm dhe këtë pjesë, pak në këtë pjesën, si nuk një legalisht, si punonit? Jo nga Tirana nuk i dini këtë punë, se disa vite, një dekade plotë, nuk e ka njohë pushteti. Dhe ne kemi përruar me vullnetin e popullit, jo me vullnetin e pushtetit. Dhe vohën pushtetit dhe tëtë nga... Atyre në zënës, a ju njëshin notat, diploma? Shqiptarët të anjëshin. Ja, përshemë vishim me zavendë dektarë shkollën e mesme, dhe kur vishin, thëshim, kanë përparësi studentet që kanë kry në Universitetin e Tetovës. Ne vetë ku kishim mundësi veprimi, manipulimi në përshkolla, i prëmëshim. Dhe bile dhe një pak ma ekstrem, po une kam në strefikume, ti e ketë në strefikume, shko ku në strefikojnë. Ne kemi universitetin tonë. Ne kemi rrugën tonë, ne kemi trasimin ku duhet të mbërrim. Dhe pushteti ma dikur e pa edhe klima politike ndryshoj për nga embara dhe u legalizu dhe sot veprojmë në rrethana krejtësisht tjera, ma demokratike, rrethana ma pozitive dhe ka ngritje nivelizimit shumë ma të lartë se jo që atër nuk ka punuar, atër ndoshtë edhe ma të e për është punuar, por kushtet tani janë shumë ma të mira. Po qëfar mund të veqëm nga të brezat e partë të albanologjisë? Së që, tani ishte diçka e veçanë se profesorët nga Kosova, nga Tirana, vinin pa hezitim. Dhe të tëtë ishin me do pagesa shumë minimale, në kushtet të vështira jetë, ku i caktuajnë të banojnë në përbanesa jo shumë të përstashme, jo si profesorët e Evropës që rinin në për hotele, në për sende, por ato ishin të frimzuar nga ajo qështje komtare që duhet të zgjidhur njere për gjithmon arsimi lartë edhe për shqiptarët e Maqedonisë, por punohështë shumë. Këtë e di, unë për vetën time edhe ngrica ishte edhe dëbohën mëndjes në orën 8, fiks duheshe të isha në orë të mësimit, vetëm pushteti më zanër dë një behane në themi këndej, se gjoja nuk përnë mirë, shumë matë kujdeshëm ishim në këtë aspekt që të ketë kuadrë sa më të mire, që të vimë një ditë të ngrejmë në nivele dhe në standarde të mëmë si shduhet të nivellit më të lartë. Po, qëfar dalimi mund gjemë në katedrën e albanologjisë ndër vite? Shqa, tani dorën kuadrë, atërë ishim të obliguar shumitën të marrim nga Kosova. Tani janë banë nga vendi, dhe tani nuk kemi shumë nevoj, për disa, kemi vetëm një profesor tani nga Tirana, se zhej roke që vjen, edhe ndë një profesor master kështu diçka që vjen, shumica tani ma 90% e kuadrit është nga vendi, dhe të thët, rrita e universitetit
të vetën. Do thotë, për këto 20 vite, këto 2 dekadat, kanë gjerë mjaft kuadër, kanë gjerë... Se kuptohet në mesin atyre, gjithë atyre studentëve ka dhe student shumë të mirë, shumë shkëllqishëm, ka dhe mesatar, ka dhe më dobet. Por ajo pjesa elitare, të themi studentëve, ato më vetëm veç që kanë magistru në për të, dhe doktoru në për tjetët të ndryshme të Balkanit, për më shtetet e tonë, po edhe më larkë. Ju përveç se jeni një profesor universitar, ju edhe shkruani. Keni shkruar shumë libra, disa nga ato libra ne keni sjell sot këtu, i kemi të paraqitur pikërisht në tavolinën tonë. Mund na tregoni pak çfarë lidh me shkrimin, megjithse një profesor që merr çdo ditë me librat normale që e lidh diçka. Por cili është ajo shkëndija që si ka filluar që e ka filluar pikërisht shkrimin? Kjo është libri për ne është pjesë e jetës. Pjesë e shpirtit. Me libra jemi rritur dhe pa librin nuk mund të jetojmë dhe vazhdimisht shofim ku kemi përparu, ku kemi ngecë e tjetë tjetë. Librin e pare botova në vitin 1993 në Tiranë, në shtëpinë botuese në Infrashëri. Dhe kisha dëshirë librin të botohet në Tiranë. Se për ne Tirana ishte një planet tjetër. Të themi kështu se nuk mundëshim të ime dalëm, asë edhe ta përmendim. Po shqyqirë dhe zotit tani me kohën e demokracit dhe gjera janë harruma, nuk janë paratjesën dhe një vitë kuqe. Pas te vepra tjera i botuam këtu me ndimën e Ministrisë së Kulturës, një 4 vepra të para këmë financuar nga Gjepi, pre rogave të simsuës që ishëm, se vullneti ishte i madhë për të... Të zhandret e janë të ndryshme, të unë kam fillu me poezin dhe kam një 4 përmbledhje poetike me poezin, pas të i kam ma te për një 5 vepra shkencore, studimore, dhe herën e fundit kom dalë me një përmbledhje poetike të formës së haikut japonesë. Se ato kanë një regullë, vetëm me 3 vargje shkruin, dhe me roke të caktuara. 5 roke vargu i parë, 7 roke vargu i ditë, dhe sërish 5 roke vargu i tretë. Dhe nuk levizin. Dhe unë duke studiuar këtë punë me vite... Ka një formë prerë. Po, ka një prerë. Shkruin edhe popujt e tjerë, bile ka dhe kongres për haikun një, në përbohat në banë të, por nuk mund t'i përmbani se regullë. Edhe unë e provoj në gjuhën Shqipe mund të shkojë. A ka shkuar? Edhe ka shkuar në 306 haiku këmë bë, dhe ka shkuar asë një haik nuk më ka dalë jashtë kësa e regullë. Dhe të thosë edhe gjuhë Shqipe ka forcen dhe gjuhë së japonezë, ja, kjo është me dokument këtu, edhe bile kritika në Tirane ka vlerësuar, shumë pozitivisht e ka vlerësuar. Ta një kote të fundit, si intelektual që jemi, si njerës që në brend pak edhe politika edhe koha, dora me këtë liber kështu, që të themi publicistik, jeta nuk shpjegohat. Mëndova shumë për titullin. Ajo realisht, desht u deshta shkruaj, politika nuk shpjegohat. Se këtu në Balkanë s'ka futi që mund të shpjegoj politikën, se politika nuk është definitivisht në shërbim të njerëzive, të shoqërisë, të problemeve, është në shërbim të hajnave, të kutat dhe ju në njerëzive të cilët nuk kanë djenjen e njerëzores, po kanë djenjen e kafshërisë, atë egoisten, dhe shkuen në vend që të kenë frikë nga njerëzit, nga populli, ato vinë me votën e tyre dhe banë të torë e frigojnë popullin. Tu është, për nashtë po është, gjithë ki liber ka të meret me këtë fenomen kështu, me do identitetet të rejshme që merët, veçanishtu në Macedoni, po këmë dalë edhe nga Kosova, po edhe nga Shqipëria, nga Balkani, këtu disa tema janë të trajtuara, dhe dhe thëtë, për herën e fundit, këmë dalë me këtë jeta nuk shpjegohet me ponime publicistike. Dhe shofim edhe 2 libra të tjerë, këto 2 libra të tjerë janë më të ershëm. Po, pak më të këtu është një përmbledhje e gjithë opusit tim kryuës për 2 dekada. Tek 2 dekada me krimtari poetike. Kurse kjo është pak parasaj është rrjedhjeve të letërsisë shqipe,
punimet e mia nëpër simpoziume, nëpër konferenca shkencore, nëpër seminare të ndryshme që kam mbrojtur, edhe më vjen mirë se kam qenë shumë i rehatshëm se këto njerë janë verifikuar nëpër simpoziume, dhe ato ndëgjojnë studiuesit shkencëtarët, dhe kur marrësh miratimin aty institucioni, atyre njerëzve ti mandej më lehtë e botosh. Do thotë nuk ke një ngarkesë. Se sa kur ti botosh edhe shpejt ngutesh ta botosh, atëherë mund dalin probleme, si zakonisht da dalin probleme të natyrave të ndryshme. Kemi raste ku pak edhe nuk je edhe vet i kënaqur me punën që ke bën. Ka e raste kur je shumë i kënaqur. Po, kënaqësi absolute për vlera nuk mund të garantoj askush vetë vete, se vlerat janë pa kufi deri ku. Po, ne me standardet tona këtë punë në bëjmë. Sa libra keni sjell deri tani? Po kam librin e 14 në radhë. Librin e 14 në gjithë të librat që keni sjell deri tani, siç janë romanet, poezitë, kemi edhe përmbledhje të ndryshme. Ku e gjeni më shumë veten? Se besoj pa, një shkrimtar e gjen veten diku më shumë, siç është një prezantues e gjen në një emision më ndryshe, siç është dikush tjetër që e gjen në një tjetër pozicion në jetë. Që unë tani këto vështrimet kritike, këto gjërat studimore i këmë bëhë ma shumë për nevoja të punës, se për të mërrit ato tituj që duhet keshë disa punime shkencore që të mund të marrë gradat që duhet. Ajo më duket pak si puni interesi, të themi drejten, që nuk flenë shumë. Kurse me poezin kam tjeni lidur në gusht, dhe që nërishtë kërë në karë libri parë nga Tirana, të thashtë në 93-shin, dritë zatë në natë, thirështë e libri, i ndjeva si kërë më lindi një fëmi. Mandej, kjo më ka silë shumë përshtypje misteret e jetës me haikun, pse kritika e vlesoj dhe nga kritikët që nuk i këm njohër unë. Vecëm kërë këm parë në shtyp të shkrujt me anë pozitive dhe bile në Fatmir Minguli nga Tirana atje në ka ba një vështrim politik për haikon shqiptar në përgjithsi dhe mu më ka ca më kështë vendosër në vendin e dytë edhe arsjeton se pse. Kjo ishte e knajtësia, satisfakcion, se kur shkruo një mik për ti, atër ka dilema se më ka shkujtë edhe miku ima të i se la një qali u ka shkrujt, për gjithë marrë ishëm me një rësef se kam mik shok, dhe shoku miku mund shkruje si të pak për tjefi, mi po kur shkujtën të tjeret, a ju merdi një nivullë me sigur të kështo. Zëtri, ju keni vite që shkruani, ju keni vite që keni parë ato baticat dhe zbaticat, si shë thamë dhe në fjedim të misionit, por... A, ja vlenë të shkuash në të ko që jemi tani? Ju keni shkuajtur edhe para disa vjetës, ju po shkuani edhe në këto momente, po cili është dallimi midis të shkruarit para 10 vjetës dhe të shkruarit tani në kohën që flasë? Kjo, para do kohësh ishte problem të shkruash se kishte pasojë tjera. Tani kohët e fundit pak është liberalizu, e shofë edhe në shkrimet që bëjmë në për gazeta, nuk po në përcjedhin shumë. Raste të radha individës, por si politikë dhe tëtë ka një hapsirë, një shtrirje, më të madhe të shkruhet. Por, aja vlenë. Në anën financiare, ekonomike, hiqë vlenë. Se shkatrojsh ekonominë, shëndetin, të gjitha. Mirë po, jemi të obliguar pa tjetër, se bota pashkrime do të kishte vdekur, bota pashkrime do të ishte zhdukur, shkrimet janë dokumente, shkrime në shpirti një poplë mbetet në përshkrime, poplë kur s'ka pas shkrime e ledzim, ka pasur kangën, ka jetuar për mes kangës, ka jetuar për mes traditës, për mes zakoneve, për mes simboleve, edhe tani ma liber në kemi. Ja kemi edhe kohën modern në internetin, po puna internetit është një sekundë mund të ndodhe që zdo një të zhduket. Një sekundë mund të ndodhe kush i ka ato frenat në duar të kretë këtyre fenomeneve. Po,
Se sintetizova para disa ditës, flitës e para disa shkencëtarëve që mund të vi një studi diellore dhe mund mos kemi internet. Mos kemi. Edhe përsëri libri është libër dhe libri është libër, se duhet a ka lexues mjaftueshëm. Kjo është dilema që shpesh herë. Si thotë, tani kjo punë ka ardhur sikur parashtrohet edhe si pyetje. Sikur krijohet një si shtresë elitare. Koha e komunizmit lexonte më tepër. Ne vetë kemi lexuar më shumë. Nxënësit e përshkuat mesme ishin të obliguar nga një 9 vepra në vit të lexojnë pa tjetër. 9 lektyra, se nuk mund të të kaloj klasën. Tani këto gjëra nuk funksionojnë fort, si rrjeti i arsimit sikur e ka humbë këtë kontrol. Mirë po, në gjithë këtë popull do të ketë, mjaftojnë një lexue, 2, 3, mjaftojnë. Se tani kjo kthehet ma në shtresë elitare. Njerëzit e librave, do ndahen të punë. Njerëzit e librave, njerëzit e këngës, njerëzit e artit, njerëzit e politikës, do vjen një ditë, nuk do bëjnë gjithë politikë, si ta si bëjnë. Kretë popullin me autobuzë, shkojnë në atitetin banë politikë, prej këndej, shkojnë banë politikë. Do shkojnë ta, do taktohen njerëzit, këto janë për politikë, këto janë për libra, këto janë për kulturë. Masë do bëjnë edhe këtu si në Europë, nesër pas nesër, do vje letrat e dera, vetëm do bëjnë atë shënimin për këtë parti dhe mbaron filmin. Po, sot se punë. Unë kam pa bile edhe në Bullgari që kemi afër një parti po mbante. Po ajo dita a do jetë afër? Po një 100 njerëz edhe ato kanë punë me pim, me ngrënë se vjen pa po nuk ti nuk ke një komoditet ai vjet për çelë ti çfarë ti burrit. Po a do na vi dhe neve? Patjetër do vi. Nuk kemi ku shkojmë. Nuk vjen Evropa me ne. Mësoj për neve dhe të beprojë si ne. Dum nuk dum, ne do të veprojmë si Evropa. Inshallah. Po, si stimuloni ata nxënësit e juaj në fakultet që të paktën të lexojnë më shumë? A keni një mënyrë stimulimi qoftë edhe për të lexuar ato lektyrat e mësimit? Mos flasim për ato jashtë klasës. Ne vazhdimisht veprojmë me këtë dhe këto studentë janë vërtet janë të mirë, niveli janë na kuptojnë realisht. Në kuptojnë qëllimin tonë të mirë, edhe ka në programet studimore që duhet t'i kaloje nëre nga letërsia botërore këto, nga letërsia e sot me këto, nga koha e romantizmit këto, dhe aty bëhat një, si të them, një klasifikim i disa veprave të pati të sushme, se pa ta nuk mund të ete, po nuk është puna vetëm e aty në studentve, po është puna, si thatë ju, një shtrirje me gjërë, duhet e leximit, e veprave të zgjedhura në shoqërinë tonë. Profesor, unë të falenderoj shumë që ishit pjesë e emisionit tonë, ku së na premton edhe shumë që të vazhdojmë së bashku. Unë shpresoj që, pse jo, së shpejti, në qovë se do të nxirrni ndonjë libër, në qovë se do të keni ndonjë risi, dera e emisionit tonë dhe e televizionit që janë është hapur për njërës si ju, për njërës ja vlen t'i kemi në panelin tonë të emisionit. Faleminderit shumë. U dëshuroj suksese, përshëndese dhe dëgjuesit e televizorit tuaj dhe u dëshuroj shëndet, mbarësi dhe suksese të reja. Faleminderit shumë, profesor. Faleminderit. Ne në këto momente do të shkëputemi së bashku, më saktë do ju lëmë në vazhdim me recetën e ditës, receta e ditës që është rutinë e emisionit tonë, receta e ditës që shpresoj që shumë nga ju me zi e presin, të bëjnë një minut tjilë edhe në shtëpit e tyre, shpesher kur bëndi qka vetë të shion më shumë, dhe unë uroj që të kaloni një weekend sa më të mbarë, dhe uroj të kaloni sa më mirë dhe me televizionin Shenja, dhe ne do të shifemi përsëri ditën e nënë së bashkën, dhe të njëtin orar dhe me të njëtin emision. Dere atërë, miru pafshën.